Kompania PSD drejtorëve të Bashkisë së Tiranës rezulton të këtë blerë dhe shtëpinë e ish-kryetarit socialist të parlamentit Gramoz Ruçi në Tiranë. Ky fakt është i përfshirë në dosjen e SPAK dhe e referuar dokumenteve, vlera e blerjes ka qenë rreth 454.000 euro. Apeli i GKK-s i ka kërkuar prokurorisë së posaçme që të hetojë se si është blerë kjo pronë nga kompania Marilen Qatos dhe Redi Bollës. Në dosjen e SPAK është evidentuar një relacion i oficerëve të policisë ku thuhet se kompania Vas Construction SHPK, që tashmë ka ndryshuar emrin në PSD Construction, ka blerë një pasuri në qendër të Tiranës, pronë e cilaj përkiste ish-kryeparlamentarit Gramoz Ruçi. Sipas kontratës për shitjen e kësaj pasurie në zonën kadastrale 8160, është marrë pëlqimi edhe i zonjës Erfane Ruçi, bashkëshortes së Gramoz Ruçit. Sipas dosjes hetimore për kontratën e lidhur me Vas Construction dhe Gramoz Ruçit, është paguar një shumë prej 454.350 euro. Në argumentimin e apelit të gjykatës së posaçme, thuhet se nga ana e prokurorisë nuk rezulton të ketë një hetim apo një analizë nëse kjo pasuri e paluajtshme e shoqërisë ka lidhje me produktet e veprës penale të dyshuara, si të ardhura nga aktiviteti ekonomik i zhvilluar mes personave në hetim përmes kompanisë PSD. Për më tepër, apeli sugjeron SPAK-u që të ketë një hetim për mënyrën se si është blerë nga kompania prona në fjalë. Lajmi u publikua fillimisht nga Ora News dhe më pas u konfirmua edhe nga media të tjera. Pak javë më parë, prokuroria e posaçme ka vendosur nën sekuestro disa pasuri të Redi Mollës dhe Marilen Qatos, dy prej bashkëpunëtorëve më të ngushtë të kreut të Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, dhe pronar të kompanisë PSD. Sipas SPAK, ka dyshime se pasuritë e tyre janë krijuar në burime të paligjshme. Qato dhe Molla, tashmë në arrest me burg, konsiderohen si pronarët faktik të kompanisë PSD dhe rezulton se përveç përfitimit të tenderave publik, kanë blerë në mënyrë të dyshim edhe ambienta apo sipërfaqe toke në zonat të ndryshme të Tiranës. Pak ditë më parë, u zbardh gjithashtu se një vile regjistruar në emër të babait të ndjerë të Redi Mollës, Selim Molla, është blerë për 300.000 euro dhe ishte rikonstruktuar nga PSD. Vila ndodhet në zonën e pazarit të ri, ndërsa është pjesë e hetimeve të pasurisë së bosit të PSD, Redi Molla. Mirëmbrëma demokrat. Mirëmbrëma doktor Berisha. Me thënë drejtën, sot unë isha përgatitur për të thënë diçka tjetër, por mbas kronikës që dëgjova këtu, më kujtua një thënie e një politikani të famshëm austriak, Krydberg, i cili thoshte: ne jetojmë në kulturën e gënjeshtërt, ashtu siç ngjala jeton në lumin e kënetës. Dhe ka pas shumë të drejtë. Ka pas shumë të drejtë Krydberg i famshëm. Dhe tani unë nuk ngjeri gjë tjetër vetëm t'i them Edi Ramës, çfarë do bësh ti më tepër? Do të thonë për një vil 450 milion lek. A kuptoni pra çfarë kjo është? Nuk ka logjikë që të kapi këtë. Dhe kjo është ajo kultura e gënjeshtërt Edi Ramës, dhe që mendon se ka një popull që ai mund ta kasoj me ngjallë që jetojnë në lumin e kënetës. Harro Edi Rama. Sigurisht të harroj, se këtu miqtë mi nuk është çështja e demokratëve, se tashmë gjithë populli po e kupton që këtu nuk është çështje politike, që njëra partë po ngrihet se është opozitë, edhe hajde të heqim pozitën që të vim ne në opozitë. Jo mërmi kjo, kjo është kauzë mbarë kombëtare për interesat kombëtare. Dhe ju miqtë mi, do t'ju kujtoj prap një thënie tjetër të një politikani të viteve 1900, i cili thoshte: një tokë që të quhet atë dhe kërkon sakrifica sublime. Por historia ka treguar që sakrificat sublime për interesat kombëtare e bëjnë vetëm ata që kanë emrin vlerë. Dhe juve jeni vlera. Edi Rama është antivlera. Unë e kam thënë dhe më përpara, nëse ai ju ka frikë juve, ju ka frikë miqtë mi, sepse ju jeni pasqyra që tregoni mizurin, makutërin, hajdut vlogun e ti, dhe që ju e nxjerrni lakuriq atë, se ashtu është ai, i pa besë, i pa fe. Faleminderit, faleminderit.
Tani, unë do t'i bëja sot një pyetje doktor Berishës, lideri tonë historik. Sepse unë nuk jam politikan, doktor, dhe ju dini shumë mirë, unë jam thjesht një artist, por mbi gjitha jam një patriot. Pyetja ime është kjo. Në qofë se juve dini, sa ka shkuar borxhi publik në këtë qeverisje, nga Edi Rama? Unë nuk po e them shifrën, sepse unë duhet të jem korrekt, si gjithmonë, kur flasë. Dhe duhet të lej kompetentët, dhe ata që kanë bërë historinë, për ta treguar të vërtetën, se misioni jonë është për të vërtetën. Po duhet jetë katastrofë, kjo përqindje. Tani, unë do të thosha një gjë tjetër për mesazh për shoqërinë civile. A do bëhemi burrane që të shporim ëndrrën e keqe që ka emrin e Tirana, që ka hyrë mizorisht në familje tuaja, në jetën tuaj, në ke fëmi tuaj. A do bëhemi burrane ta zhdukim të njëri? Bravo! Bravo! Miqtë mi, koha është për ta zhdukur këtë sekt të ndyrë antikomtar. Dëgjoni, unë do i them shoqërisë civile, dëgjoni me vëmendje fjalët e doktor Berishës natë për natë, se çfarë thot. Sinqerisht po i them diçka. Janë fjalë që jo çdo kush mund t'i thot, sepse nuk janë fjalë që i drejtohen e Tiramës, më të gjoni Rudi Satën. Jo, jo, nuk e ka doktori me e Tiramën. A i e ka me ata që mbajnë e Tiramën. Ata që janë të padukshëm. E Tirama është thjesht një marionet. Dhe kam bindë që doktori do m'japi shumë drejt në heshtin e vetë. E Tirama është marionet elitës globaliste. Kini kujdes, miqtë mi, kombi shqiptar është në shpërbërje. Kombi shqiptar është në shkatrim total. Sepse, përveç vjedhjeve, ma kutërisë të tyre, sepse ato tashme dim, krimi më i madh, miqtë mi, që e përmend gjithmonë doktori, është se po hikën rinia, gjaku i këtij vatani. Energjia këtij vatani. Prandaj duhet hequr ky një orë e më parë. Se është ku thret çameti. Sinqerisht miqtë mi, nuk ka kohë më për të humbur. E keqja bëhet shumë shpejt, miqtë mi. E mira do shumë kohë të bëhet. Prandaj ta mbajmë njëri tjetrin miqtë mi. Shikoni edhe një temë. Bravo! Bravo! Ajo që dua të prek sot unë ke juve, është, shikoni me vëmendje strategjinë elitës botërore, si i shkatron kombet. I shkatron miqtë e mi, duke vendosur ca bandit në poste të shteteve të ndryshme, duke shkatruar familjen, dhe mbi të gjitha besimin në Zot. Këta kanë bërë këta. Që të duket ky si në Roxha, që a ishe patishau. Këtu këtë asin ta, ke besimin në Zot, por të dini gjëmi ishte mi, unë kam një besim absolut, pra nda ju ka frika juve, sepse misioni juaj, kauza juaj, mi ishte mi, është e shend, është hynore, dhe mbi gjitha, do ketë bekimin e Zotit, bekimin e të madhit Zot, jepini kuptimi e të suaj, mos e nëvlesoni jetën tuaj, jeta njëherë vjen, miqtë mi. Prandaj, o sot, o kur, ju falemderi shumë, ju dua fort. Të nderuar demokratë e demokratë, të nderuar qendrestarë dhe qendrestarë, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Sali Berisha. Unë jam Andi Mustafa e jam drejtuesi i departamentit Brain Gain. Teksa për përgatisja këtë fjalë, më kujtua një skenë që kam parë përpara disa vitesh në Paris. Po kaloja përpara Ministrisë së Drejtësisë franceze
dhe pas disa njerëz në këmbë që qëndronin ballë saj. Disa po lexonin një libër, disa po dëgjonin muzikë, disa thjesht shikonin godinën. Ata njerëz dukeshin sikur nuk ishin lidhje me njëri tjetrin, por qëndrimi i tyre i njëjtë të krijonte një perceptim të një veprimi të koordinuar. Mësova se në fakt ajo ishte një protest e shtrirë një harë kohë shumë të gjatë. Qytetarët protestonin në heshtje kundra vendimeve të qeverisë franceze. Ata nuk e njinin njëri tjetrin, por nuk lenin gati asnjëherë sheshin bosh. Qëndronin në këmbë përballë ministrisë edhe në darke, edhe në orët e vona të mëngjesit, ndërkohë që s'kishte as edhe një punonjës brenda ministrisë. Kemi zakon që për ardhjes rilindjes së pushtetit të thrasim shembujt e huaj vetëm kur na duhet të ngushëllohemi për të keqen që na ka pllakosur. Dëgjojmë rëndom përfaqësues politik fjalë si kështu ndodh gjithandej. Kto bëhen edhe filma. Në fakt njeriu tek tjetri sheh atë që është vet. Aty kur rilindja sheh që edhe në Francë ka krime për të justifikuar mediokritetin e saj, ne duam të shohim që edhe në Francë ka shpresë. Nuk mësojmë që edhe atje ka korrupsion, por që edhe atje ka rezistencë. Franca ashto kë revoltës qytetare, por nga protesta pajësore e deri në ato ekstreme si jelek verdhët, ata tregojnë çdo rast rezistencën për para pushtetit. Ndryshe nga rilindja, media dhe shërtorë të cilët mbajnë bisupe propagandën e kësaj autokracies një trup të vdekur që e shesin për gjallë, që e kanë varrosur raportin me ndërgjegjen, ne, vetë vetës dhe njëri tjetëri duhet ja themi disa të vërteta. Shqipëria është sot ajo e mos respektit për historinë, për mendjet e dritura këtij kombi, për trashëgiminë, për demokracinë. Shoqëria shqiptare ka hyrë pak e nga pak derisa është përpirë dhe zhdukur plotësisht në kaosin e post-racionalitetit, në sistemin e konfuzionit përheshëm që ka ngritur rilindja socialiste. Si mund të pranojmë ne për Shqipërinë atë që nuk na kërkohet pranojmë për vendet e tjera ku banojmë apo të cilët marrim për shembull? Edhe një herë, detyra që na ngarkon identiteti ynë kombëtar, mirënjohja ndaj tokës që na dha jetën arriti si dha amaneti i parëve tan, i gjen udhëzime sërish pas në histori, në kujtimet e bushtetasve që themeluan shtetin shqiptar. Shqiptarëve dhe sot e kësaj dite nuk u mbetet asnjë mundësi tjetër veç se të presin më shumë nga vetja dhe më pak nga të huajt. Nëse ka një paradoks të bukur që na karakterizon ne shqiptarët, ai është kontrasti. Kështu rrëfejnë mendjet e ndritura të letrave të kombit ton. Ne jemi të ashpër sa të butë, të thyeshëm sa të hekurt, të arsyeshëm sa të parësyeshëm, të bindur sa rebel. Ndaj, kur dukej se shoqëria jon vegjetonte ndërsa rilindja nxinte në qeverisin e saj të mbrapsht çdo dimension të përditshmërisë së shqiptarëve, ju manifestuat pa frikë këto kontraste. E kam menduar shpesh se çfarë do ishte sot Shqipëria pa ju, pa ju që vërshuat nëpër foltore, pa ju që ju përgjigjet thirrjes së kuvendit kombëtar dhe referendumit, pa ju që keni gati 8 muaj që çdo ditë vini tek rruga e shpresës. Pa ju që keni dalë. Pa ju që keni dalë mbi 20 herë shpesh në mesin një vapë mbytse përpara Bashkisë Tiranës. Pa ju që rezistuat dhe rezistoni të pabindur, të pathyeshëm. Ajo Shqipëri nuk do ishte e bukur. Do ishte një Shqipëri e dorzuar, një Shqipëri e padenjë për historinë e saj. Janë bërë mbi 220 ditë proteste tek rruga e shpresës. Po bëjnë gati 8 muaj që kryetari i opozitës zoti Sali Berisha është në arrest shtëpie në mënyrë antikushtetuese dhe pa prova. Disa, qofshin ata shqiptar apo të huaj, na kërkojnë që të pranojmë këtë padrejtësi duke na tunduar me këngën e sirenave. Pa zotin Berisha na thon ato, na premtojnë ata, e nesërmën do të jetë më e mirë, dielli do ndriçojë më fort. Ndje keqardhje dhe për ata pak shpjetra që kanë humbur busullën e tyre dhe janë joshu nga këto pralla. Demokracia nuk tregtohet, nuk negociohet, nuk shkëmbehet për sa kohë permisa e saj liria nuk mund të dhurohet, duhet të arrihet, do thoshte Roosevelt në Amerikën e viteve të tij. Një padrejtësi. Një padrejtësi nuk ndreqet asnjëherë duke i shtuar një padrejtësi mbi të. Shqipëria nuk ndryshohet me magji, por me vlera. Zgjedhjet nuk t'i falin, por meritohen, luftohen, me guxim dhe qëndres, ato fitohen. Nëse përthyem parimet tona në varësitë individëve që kemi përballë, atëherë ato nuk janë më parime, por justifikime, dhe historia nuk shkruhet me justifikime. Vetëm në dhimbje dhe lodhje, me entuziazëm dhe gjallëri, një grupim qytetarësh mund të krijojë lidhje mjaftueshëm të forta për të thyer regjimin autokratik të rilindjes.
neodiktaturën e manipulimit but për të sigur të masave. O si nuk kam një grusht fort, ti bi mund zemër mali që zbëzan, ta didha ishdo me thani dobet, në agonit për dijet si vigani vram. Por ne grushtin e fort e kemi, zemër në mbushur plot pasion e kemi, e shote se cili për jush, demokratët rezistojnë. Ju premtoj gjithashtu se brenda vetes kundështari ynë, kundështari jondrës për një Shqipëri më të mirë, e di se është i dobët. Kundështari ynë e di se është i dobët, është i frikur, është kaq i brisht. Ai është pa përmbajtje, pa themel, pa identitet dhe pa kujtesë. Ai mbështetet plotësisht dhe ekskluzivisht mbi formën, mbi komunikimin publik, mbi krijimin e një ideje pa vërtetë sipas së cilës ai është i fortë. Kjo bën që edhe pas 12 viteve investim në fasad, propagandë gënjeshtër, ai të jetë i brisht, sa çdo zë kundër kur dëgohet më shumë se ç'e parashikon, i trem, i mobilizon, i tmerron sa u ashton ritmin frymëmarrjes në fjalimin e propagandës së rradhës. Forca e komunikimit është e fortë vetëm për sa kohë njerëzit besojnë në te. Ajo është si një maskë e cila fshi boshllokun ideologjik dhe dështimet e panumërta të regjimit në vitet e saj të gjata të drejtimit. Të nderuar demokratë dhe demokratë, kemi akoma rrugë për të bërë. Kemi ende mësime për nxjerrje për mbi të gjitha, kemi suksese që duhet na ushqejnë dhe na japin forcë për të ngritur lartësinë e identitetit ton dhe detyrës ndaj vetit. Në departamentin Brain Gain kemi punuar gjithmonë me një filozofi: të mos përsërisim gjërat që bëhen mirë, por të shtojmë dhe të pasurojmë. Të mendojmë se si të rinë shqiptarët që janë nëpër botë e për cilët deri dje politika ishte ose arenë ofisheve ose teatri i mëkateve, ku vështirë se pranoheshe të bëheshin pjesë e plot e rrugtimit Partisë Demokratike. Kjo është një arritje procesit rithemelimit. Shkruan për te i qarqeve klasiket mendimit për gjetur mënyra treja për të bërë politik. Në këtë vit elektoral që hapet, juftoj të gjithëve që të lexoni librin e punëve të mira të Partisë Demokratike. Si dëshmi e renditur në letër e trashëgimisë politike, ekonomike, ligjore dhe diplomatike që Partia Demokratike i la vendit në 2013-ën. Është dëshmi që i shërben kujtesës, ndërsa kujtesa vetë i bën themel krenarisë. Duhet të dim gavim për ditur se ku shkojmë. Krenaria trashëguar nga kujtesa ngjall shpresë, rrezaton forcë. Ne jemi bitë demokratëve. Nuk jemi si ata që kanë ndryshuar emër, por kanë trashëguar veset e prindërve tyre, prindër që në një farë mënyre ata urrejnë. Jemi kaq të ndryshëm në origjinë, në bindje, në mendim, në dashurinë për vendin, në vizionin që kemi për kombin. Ne nuk turprohemi nga e shkuara, ne krenërohemi me te. Ne gjithçka, në gjithçka jemi të ndryshëm nga ata. Rilindja mundohet vë mbi shpatullat tona mëkatet e veta, por asnjë prej nesh nuk është rrëzuar me dekriminalizimin. Asnjë prej nesh nuk është dënuar për përdorim apo trafikim droge. Asnjë prej nesh nuk është dënuar për shpërdorim detyre. Asnjë prej nesh nuk ka goditur apo masakruar njerëz. Asnjë prej nesh nuk është dënuar për abuzim seksual. Janë njerëzit e Rilindjes që kanë bërë këtë gjë dhe ky është një fakt. Partia Demokratike ka arritjet më të qëndrueshme të Shqipërisë moderne. Për sa kohë të jetë vetëm kujtesa ajo që shkërmoq propagandën, duhet t'ia kujtojmë qytetarëve shqiptar të flasim kaq fort sa të shkojnë në çdo vesh, cepem cep Shqipërisë. Të nderuar demokratë, demokratë, të nderuar shqiptar, ne identifikohemi me vlera. Nëse ka armik më të madh të majtëve, ajo është vlera. Ndaj ne duhet t'u japim frymë me çdo kusht, në çdo formë vlerave dhe simboleve që na bëjnë bashk, sepse ka një forcë përbashkuese për njerëzit dhe shumë fishon në mënyrë eksponenciale forcën e tyre të përbashkët. Fal vlerave dhe simboleve, 1+1 bën shumë. Për këtë departamenti Brain Gain ka bërë projektin në kërkim të simboleve. Lidhja midis brezave, atë dhe dashuria, emancipimi gruas, dia, krenaria, kujtesa, bashkimi, paqja, humanizmi, guximi, ekselenca, bashkëtesa fetare, qëndresa, poliria, janë disa prej vlerave që forcojnë tek ne krenarinë si shqiptar, duke na kujtuar sa më shumë meriton ky kom. Krenaria për të djeshmen. Krenaria për të djeshmen, forca përbashkuese e vlerave të sotme dhe së fundmi, vizioni për të nesërmen. Partia Demokratike po punon prej muajsh për përgatitjen e programit elektoral. Departamenti Brain Gain do vazhdoj të botojë ditën e vim punën e përgatitur nga antarët e saj në formën e propozimeve dhe si të artikujve të detajuar të verës së ideve që ju ftoj të ndiqni tek portali syri.net.
duke përforcuar edhe njëherë kontributin akademik dhe profesional të trinjve shqiptar në vetën e ndryshme ku banojnë. Shekulli shqiptar është tema kryesore këtyre propozimeve. Shekulli shqiptar për një Shqipëri pozitive dhe optimiste, si ajo që meritojmë, si ajo që vetëm forca e dur në kohën e dur do të ditë ngrej. Jemi të përgatitur plotësisht, se si thoshte Konica, udha që shpije në nder, në liri e në shpëtim, nuk është shtruar me lule, por me ferra. Kush arrin në kulm, arrin i grisur, i djersitur, i përgjakur, por me vetdijen që i hapi një udhëtër e popullit. Ne kemi grushtin e fort dhe do bëjmë çdo gjë që viganit të përdihet. Duke i falenderuar gjithve, kam derin tashme që fjallën t'ja kaloi kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ju, qendrestarëve dhe qendrestarëve, misionarëve dhe misionarëve të kauzës më të drejtë, të qytetarit, të kauzës më të drejtë, të kombit dhe të vendit, kauzës së lirisë dhe interesit kombëtar. Qendresa juaj ka një karakter epik, sepse me shpirtin tuaj të pamposhtur ju dëshmoni vendosmërinë, guximin, kurajon për të qëndruar kundër formës më të keqe, më të shëmtuar, por dhe më të rrezikshme të gjitha diktaturave, që është diktatura e bandave, e bazuar në lidhjet me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve, diktatura e Edi Ramës. Ndaj dhe mirënjohja për këtë qëndresë është e pakufishme për ju, për oratorët e parlamentit të qytetarëve shqiptar, që me fjalimet e tyre përcjellin në mendje dhe zemrat e shqiptarëve të vërtetat e hidhura të këtij regjimi, i cili është faktur për çdo shqiptar, regjimi më shkatrimtar në historinë tonë kombëtare. Ju qëndroni çdo ditë dhe çdo natë kundër një regjimi që për interesat pushtetit ti kriminal, asgjësoj institucionin më themelor të lirisë, institucionin më themelor të demokracisë, votën e lirë të qytetarëve shqiptarë. Një regjimi i cili ka krijuar mekanizma kriminale antiligjore për të kontroluar vullnetin dhe çdo rezultat elektoral. Të dashur miq, këto ditë mendoja gjatë diktaturës komuniste çdo 4 vite bëheshin zgjedhje.
zgjedhjet në mëngjes fillonin me daulle. Në dark me rezultatet 99%. Gjatë ditës zgjedhjeve nuk kishte asnjë një incident. Njerëzit, po në zgjedhje kishte dhomat fshehta, po njerëzit dhe në fshehtësi, i pin votën në kundërshtim të plot, me mendjen dhe zemrën e tyre, i pin votën për të keqen, sepse e dinin që ajo kontrollon në çdo qelizë ata. Atëherë, Shqipëria nuk pranon të vëzhguesit e organizatës sigurimit dhe bashkëpunimit europian. Por sot, ata vinë, vëzhgojnë, vrojtojnë dhe damkosin. Deklarojnë se shteti elektoral kontrollon plotësisht vullnetin e qytetarëve. E me gjithë këte, me gjithë eliminimin e institucionit de facto të votës, përsëri diktatura vazhdon. Të krijohet përshtypja se sot ngjashëm me vitet 90, kur Ramizalin përpiqeshit dhe servirnin si Gorbachev në Balkanit, Edi Ramen të na thonë mbajnë si mire keni. Por kësë është mendimi juaj, kësë është mendimi i atyre që nuk njohin këtë kombë, por është mendim dhe i armiqve të kombit shqiptar. Ndaj dhe kjo protest pas gjithash dhe mbi gjitha është protest për votën e lirë. Kjo protest është protest për dignitetin e çdo qytetari. Nuk ka dignitet pa lirinë e votës. Kjo protest është protest për shpresën dhe të ardhmen. Nuk ka shpresë dhe të ardhmen në këtë vend pa votën e lirë. U grabit vota dhe shqiptarët jam bathin nga vendi tyre si nga një mënzyre hatashme si kur në historinë e tyre. Kjo protest është thirrje për çdo shqiptar të ngrihet në mbrojtje të kësaj vërtetë themelore për një shoqëri të lirë. Protesta juaj është protest ndaj një regjimi që bazohet në lidhjet e drogës, me krimin, drogën dhe vjedhjen, i cili rikthej burgjet politike, rikthej burgosjet dhe dënimet politike. Por të dashur miq, një lloj sikundër diktatura,
që kishte papagaj të saj, diktatura komuniste, një loj si diktatura, që kishte ti indoktrinuarit dhe automatet e saj. Diktatura e krimit dhe e mafjes, e drogës dhe e bandave, ka dhe ajo papagajt e vetë, ka dhe ajo lakejt e vetë, ka dhe ajo kripto avoketrit e vetë. Të cilët nga mëngjesin darkë mashtrojnë dhe vetëm mashtrojnë qytetarët, të cilët u servirin për sukses e imaginare dhe mbulojnë me to dështimet dramatike, mbulojnë me to asgjësim në votës lirë, mbulojnë me to zbrazin e të mërshme të Shqipërisë si kur në njërë një histori. Mbulojnë me to varfrimin e frikshëm të shqiptarve. Ju qëndroni, nuk do zohi, ju qëndroni të pamposhtur, sepse s'mund pranoni një Shqipëri e cila sot është vendi vetëm në Europë te i kalon Rusinë e Putinit, te i kalon Bielorusinë e Lukashenkos me tre drejtuosit kryesor të opozitës të arrestuar ose në procese politike. Kjo ndodh vetëm në Shqipëri, në asnjë vend tjetër. Por kjo, çfarë është? Kjo është të një akte madhore, kazëm në themel të kushtetutës, vetëm e vetëm, për t'i caktuar opozitës kryetarin që don Edi Rama, vetëm e vetëm, që opozitat ketë një kukull, peqelepe, dhe sovraniteti këtij vendi të shkelmohet nga mafja ndërkombëtare, mafja shqiptare. Listemi, përsekutimi politik në një vend është dëshmia më flagrante e instalimit të diktaturës në atë vend. Himara është një nga aktet, një nga shembujt më flagrant. Të regjimit të diktaturës së banave të vendosur në Shqipëri. Pasi përdoren të gjithë borit e neveritshme të propagandës tyre kundër Belerit, pasi e cilësuan terrorist, armik, etjerë, etjerë, pasi edhe Edi Rama, antishqiptar në më të mëdhenjtë kohërave u shpall patriot.
Beleri fitoi. Qytetarët e Himarës e votuan. E votuan. Kurse Dora e Zezë e arrestoi atë pas pesnate për t'i grabitur mandatin që i dhan qytetarët e Himarës. Atyre të cilëve për avdetarizëm, për nacionalizëm, si strofull e fundit e horrave, sulmonin Belerin, të arrestuar politik, të burgosur politik, i pyes papagajt e Edirams, lakej, po na thoni pak, i kujt ishte pushteti në këtë vend? Po në qofë se Beleri kishte krye krime, Shqipëria ka jo një, po 5 ligje që nuk e lejojnë atë të kandidojnë as një garë. Shqipëria ka një, jo një, po 10-15 burgje në cilat ai mund dërgjej për krimet e tij. Apo s'është kështu? Ta kejmë Iran, u hedh nga një kockë e dirama, dhe shkelmonin çdo parim themelor të një shoqërie të lirë, të një vendit të lirë. Si pas jush, Qerka, më pak, Vangel Tavo, më pak armik Vangel Tavo, Vangel Tavo, në qofë se Beleri ndjehet grek dhe shprek rënari me qenjet e tij greke, dhe kjo është normale për njerëz të lirë kudo në botë, Tavo nuk është as grek, as vlla, as slav, as shqiptar, është mafioz si Edi Rama. Ju mjeran, që vishni qyrkun e nacionalistit, ndërko që jeni në thelb kundër lirisë shqiptarve, ju pësun ju, në një vend të lirë, a nuk ka të drejtë të zgjidhet çdo qytetar, çdo shtet as i ti, në përputhje me ligjin, pavarësisht nga etnia, nga besimi, nga përkatësia partijake, në çdo post të këtij vendi. Kjo është atëherë kur kushtetuta dhe rendi respektohen, kurse ju s'keni kushtetut, s'keni ligjë, s'keni vlera. Ju jeni mjeran, lakej papagajt të Edi Ramës, të regjimit më të shpërfyruar, të diktaturës më të shëmtuar. Mbush një hapsiren mediatike me trillime dhe mashtrime të turshve, kriminale, bëj krah i mafjes, që po shfaros shqiptarët në mënyrë paqësore. Miqtë e mi, protesta juaj është epike, sepse ju jeni i vetmi zë i të drejtës në Shqipëri. Në këtë vend,
drejtësia mungon. Drejtësia është kryekput në kontrol dhe mafjes. Në këtë vend, qytetari thjesht duhet pres 14 vite për një vendim. Dhe partnerët na thonë, ne e mbështesim drejtësinë e re. Zotri, ju mbështesni atëherë një Shqipëri pa drejtësi. Dhe kjo s'është e ndershme. Pranoni gabimin që bëhet. Nuk ka qytetar në botë që të pres 14 vite për një vendim. Sepse e bëri mafia. Mafia George Sorosit. Për të ndikos pushteti e Diramës. Ja ku i kërë zamanët. Ja ku janë zamanët. Këta mercenar, pa ligj, pa nder, pa moral, të cilët bëjnë gjithçka për të forcuar pushtetin e Edi Ramës. Ja ku është para jush dhe gjithë botës. Vendimet e gjykatës kushtetuese hidhen në kosh të plehrave. Kur narkodiktatorit nuk i shkojnë për shtatë, cila drejtësia të na thoni pak, të nderuar miq, partner, a nuk është kjo tallje cinike me shqiptartë? Mos ta thoni më. Mos ta thoni më. Mos mendoni se shqiptarët kanë barë. Mos mendoni se janë budallëj. Jo, mërë, jo. Jo, absolutisht, cilëdo që ka studiuar shëmëllëtyrën e tyre psikologjike nga kreshme e gjërësot, i nxjerrë ata të kundërtën. Asaj që mund të mendoni ju. Prandaj, çështja e drejtësisë është një çështje themelore për një shoqëri. Një shtet pa drejtësi është shtet i vullnetit të një njeriu. Një shtet pa drejtësi është shtet i vetgjyqësis. Një shtet pa drejtësi është shtet pa liri. Ndaj dhe shpreh dhe njerë mirënjohje të pakufishme për qendresën tuaj. Dhe rikujtoj sot çdo shqiptar se e vërteta duhet të mbrohet me çdo çmim dhe me zë të lartë. Dhe se heshtja të zhyt çdo ditë më shumë në terrin e gënjeshtrës, në terin e rësirën e mashtrimit. Rofshi ju, rofshi Shqipëria.